Më në fund këtë verë, rruga drejt Vlorës do të na kushtojë më pak nerva dhe trafik. Një korsi e bypassit të Firit është vënë në funksion të qarkullimit të automjeteve, duke shkurtuar distancën mes Tiranës dhe Vlorës. Autoriteti rrugor premtoi se në fund të qershorit një korsi do të ishte gati për të përballuar fluksin turistik të këtij sezoni, ndaj qeveria e konsideron këtë si një premtim të mbajtur. 35 minuta më pak na duhet për të shkuar në Vlorë. Policia rrugore ka marrë gjitha masat për të siguruar gjithçka. Por saga e kësaj vepre publike ende nuk ka mbaruar. Në nëntor të këtij viti mendohet se do të përfundojë puna edhe në korsinë e dytë, ndërsa rruga e plot me sinjalistik do të jetë gati në shkurt të 2020-s. Në nëntor hapet e tjetra. Po, dhe vazhdojmë pastaj detajet e vogla. Për 28 nëntorin për Vlorë e kemi të dyja. Me dyja. Shumë. Bypassi i Firit ka një gjatësi prej afro 22 kilometrash. Brenda 2 javëve pritet të përfundojnë punimet edhe për vënien në funksion të kryqëzimit të Levanit, i cili do të bëjë të mundur kalimin në këtë aks rrugor të mjeteve që lëvizin në drejtim të Tepelenas dhe Anasjelltas.